Mirëdita. Ju informojmë mbi situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri, si dhe masat lehtësuese që do merren duke filluar nga dita e nesërme. Gjatë 24 orëve të fundit, në Institutin e Shëndetit Publik janë testuar 197 raste të dyshuara për COVID-19, nga të cilat kanë rezultuar pozitiv vetëm 6 raste, që i përkasin Krujës dhe Kurbinit, si dhe vetëm një rast pozitiv në Tiranë. Që nga fillimi i epidemisë deri më sot, janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në të gjithë vendin 795 qytetarë. Por në këto momente, pothuajse 67% e tyre janë tashmë të shëruar. Gjatë 24 orëve të fundit, një tjetër zonë e Shqipërisë rezulton me risk të ulët për transmetimin e virusit dhe kjo zonë është Fieri, duke çuar numrin total të shëruarve në 531. Përsa i përket personave aktualisht aktiv me COVID-19, Kruja është në vendin e parë, e pasuar nga Tirana, Shkodra, duke çuar numrin total të personave aktiv në 233 raste. Pica më e madhe e rasteve janë persona asimptomatik ose pa shenja klinike dhe po ndiqen kryesisht nga mjeku i familjes. Momentalisht, në dy spitalet COVID-1 dhe COVID-2 ndodhen të shtruar 33 pacientë dhe vetëm 7 prej tyre po kërkojnë terapi intensive. Këto të dhëna janë një tregues i qartë që tregojnë se masat e marra nga sistemi ynë shëndetësor bën të mundur kalimin me sukses të fazës së parë të themit të epidemisë dhe gjithashtu tregues i rëndësishëm për këtë gjë është numri i ulët i pacientëve të shtruar në spital, si dhe numri akoma më i ulët i personave që kërkojnë terapi intensive. Sot janë në fuqi disa masa lehtësuese, siç është lëvizja e të moshuarve deri në orën 10 dhe lëvizja e prindërve së bashku me fëmijët deri në moshën 14 vjeç deri në orën 17:30, ndërsa të gjitha bizneset e tjera sot do të jenë të mbyllura. Duke filluar nga nesër, në datën 4 maj, do të shtohen zonat e gjelbërta edhe në bashkitë ku ka risk të ulet transmetimit të infeksionit. Në të gjithë vendin do të lejohet shërbimi taksi për udhëtime ndërqytetase me deri 2 pasagjer antar të një familje. Nga ana tjetër, të rinj dësuarit që janë me banim në zonat e kuqe do të vetë karantinohen në banesën e tyre. Pavarësisht se nga e hëna do të kemi një lehtësim tjetër të masave, Ministria e Shëndetësisë i bën thirrje të gjithë qytetarëve që të vazhdojnë të ndjekin rregullat dhe masat e ndërmarra deri tani, të cilat lidhen kryesisht me distancimin social dhe fizik, dhe pse jo dhe me ndjekjen rigoroze të rregullave që lidhen me higjienën personale. Nga ana tjetër, të gjithë bizneseve që do të hapen u bëhet thirrje që të ndjekin në mënyrë rigoroze të gjithë protokollet e miratuar tashmë. Një tjetër lajm i mirë është që Ministria e Shëndetësisë nëpërmjet linjës së gjelbër 0800 20 20 ofron, ka filluar pra të ofrojë shërbimin psikologjik, që është një shërbim i ri që i ofrohet të gjithë personave që kanë çrregullime të ankthit apo shqetësime të tjera të varura këto nga COVID-19. Nga ana tjetër, kujtojmë të gjithë qytetarët që nëse keni pyetje të ndryshme të lidhur me shëndetin apo me COVID-19, t'i drejtoni përsëri kësaj linje të gjelbër 0800 20 20. Dhe së fundi, ju kujtojmë edhe njëherë që nëse keni shenja të smundjes COVID-19, ju lutem telefononi numrin e urgjencës kombëtare 127. Faleminderit.